Po je shumë në cep aty, Lorna. Më mirë në qendër, se cepi nuk është i sigurt. Më Mirë, mirë mirë, je qendër. niveli lartë. Ku, Më në mirë në qendër? qendër, këtu. Hajde për atë shit. Po duhet jetë, do me thënë e para Problem. duhet jetë Punojmë shumë- ashtu siç po punon, mirë rresht unë, Po, mirë pra. rresht ti. Thjesht atë kryem Vetëm horizontal, kështu. Horizontally. Bla bla bla. Në fakt e ka thënë mali, se ka thënë kanali. Kuptimi gjithë ne ishim gati po ngritim katë në dy tani. Mundim ke pasur ti që ke ndërtu, po qa mundimi ka ai që ka përpunun mendjen e tij herë ta ndaje, parkuzimin, për ta prishur, ai është mundim. Jo ai që ndërton ti atë se çfarë bëre ti ndërtova dy metra. Bravo. Prisha të ndërtimin që ke bërë ti. Lojë është prishur këtu bërë. Unë s'kam marrë të bëj pushime dunja. E kam e pas kam përceptuar Po ti mirë që e tregove veten. Do ju dali fytyra gjithëve. Për ta bëjmë një minutë Ostelina, ta bëjmë një herë këtë të parën. Okej, si? Jo, mos e bëj aty. Një minutë, ta bëj një herë këtë. As nuk është, mos e bëj. Do të vim letrat lart, o Lorna. Po pra po, ja, një minutë, ta vëm këtë. E para. Prit, tash ta bëj unë edhe një tjetër këtu treshin, edhe mund ta vazhdosh domethënë aty. Jo, i duhet blu i herë, se pastaj më duket sikur këto jeshilet janë pak më ndryshe se sa blut. Blu, do t'i bashkojmë, o Lorna. Po do t'i bashkojmë, po për të t'i vëj, t'i vë... Të shit, ma jep një dyshe? Jo, kështu, të drejtë, se kjo duhet jetë të drejtë. Të drejtë. Ishte ke loja, më. Ishte ke përgjigja që më There you the. go. Mali kujdes, mali vazhdo ti në anën tënde. Qenë ke ta prishje. Mos e prekni tavolinën o çuna. Qefin e kishe ta O, Mali. prishje. A mund të largoheni nga tavolina ju lutem? Olla, qefin e kishe ta prishje dhe duart ke letrat, janë kamerat. Dhe qefi është përpara prishjes, po ti s'di se prishje shumë shpejt. Ti prishje shumë shpejt. Ti ke treguar. Edhe lash, nuk i ktheva E më kjo është ofendim. E qepa. Dhe është shumë halabakëri. Kjo I që thash, tha. Allah, nuk po të them Me që s'është me nivel. Vazhdo fol. Po. Thjesht tregove çfarë. Niveli i lartë shumë, niveli i lartë shumë, është që nxjerr nga vetja niveli i lartë. Hajde pra niseni nga vetja. Këta komentatorët e ndeshjeve. Ne pse e Që na prish- flasin ne. Ta thash pse e prish. A u prek Sigur dha klipi im geshin gjithu. Edhe unë të shih E pse. ty, Kupton ti? Ta thash pse e prish. Pse e Ta kallzova pse? Bravo. Se ma preshën edhe mu. Po pse s'u ktheve ti prishe shumë shpejt? E, pra kjo është. Kjo më ishte. Edhe thash do i lë prap, thash s'ka Edhe problem. ti e ofendove dje, bro. Një minutë, një minutë. Është kundër përgjigja e djeshit. A, okej, ta thot e kam kundër përgjigjen e Kundër përgjigja e djeshit është. A, okej, rregull. Realisht shkoi djali u ankute edhe u marrë Kam fimi. lefe nga djeshtë Okej. okay. Prej tavolinën të lutem. U ankute edhe u marrë fimi për Po, çfarë. u anku tash. Radio komunale, Okej, radio vish mere është kundër përgjigja që asaj që ja the djesh. Edhe the jo një herë. Një sekond. Se është i prekur këto fjalori. Një sekond. Po si nuk ankohesh, më? I the që ta kum thonë jo një herë, po shumë herë, Ai çfarë shkoi dje mes E po. prajmit. Radio komunale, mo që kam? E po për çfarë thonë u prekur? Ue, ue na bitë dhe Po vlla. dalësh me zarf. Qysh pe merr ti për një për një për një kuptim tjetër? Si po e Edhe ky pe merr për një kuptim Si po e tjetër. marrë fjalën mbretëresh se s'jam anku. Po edhe ti pe merr këtë qosh të tha sot për një kuptim Si, po ti tjetër. Prishë shumë shpejt, çfarë kuptim? Jepi kuptim tjetër dhe i them fal. Po edhe ky pe merr për kuptimin e vet që po don. Valla, ai më tha ti Pesha e fjalës është pesha e fjalës është çaj person që ofendohet, që ai e vet. Bravo. Edhe unë E, po. lash nuk ja ktheva se s'u ofendova fare. Por ti prishë Ai shumë. ofendu me shpejt. çfarë tha sot. Ku me këtë që më tha Ronaldo më fare, më zero. E po çfarë problemi? Po është turp, mo. Po është turp, mo. Pasi si ofendu çfarë Po problemi? jo, mo, po nuk ofendojmë nga një nivel i tillë, more. E, po Nuk çfarë ofendojmë dot nga një Masi s'ko person ke që ofendu le. nga një person që ka mllef për brenda. Masi Nga s'ko ata ke nuk ofendu ofendojmë dot. le. Pse s'pe lën? Po vlla, janë llafe të rënda, more, ti Ma shikoj do me thonë njerëzit. patrona. Llafe të rënda i shikoj njerëzit, tregojnë Edhe për to kanë dje se llafe të rënda. Dje u bërtita unë, se Edhe jam për i to pa Casey, edukat. Casey, edhe për to dje kanë llafe të rënda. Qa të them unë? E po? Të përgjigjej në moment. Kundër përgjigje është. Është Nga kundër dje përgjigje. mora zarfin o vlla, nga dje ke mor zarfin. Mos ta prishësh tash. Është kundër përgjigje që asaj Ka që mor tha dje. zarfin mor nga dje, qa të bëjmë, kam dalë nominim për atë punë. O, Eriku. E po, Sot se mos u bëna. mos u befaso kur ta thot një diçka. Jo, as pak. Për arsye se kundër përgjigje që asaj që ai O, ke vlla, thonë është ti dje. edukata që ai ka treguar më tha o Po burr. çfarë edukate ke kallëzuar ti o Casey? O Casey. O Casey, çfarë edukate ke kallëzuar ti? Tregoj edukatën time pra dhe tregoj të vetën. Se dy herë në zarfi. Të po të them or Po vlla. si merrni po çfarë edukate me Të kallëzuar? po të them, ai tregon edukatën. Ai tregon edukatën dhe si si u Ai përgjigj. qarë, po nuk kemi një pozicion me i kallzu kërkuj të brena po që shme, ore, po i u e them shme fjalët pas e tija. edukat. Fjala e tij është unë jam me shumë edukat, nuk merrem me një si ty. Okej, në rregull, e kam lënë. Qa ndodhi? Pop! A, ba, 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 Allah, edhe unë shpirt kam, e njeri jam dhe unë. Ofendohem dhe unë. Ndjenja kam dhe unë. Shpirt njeriu, Që ato që ta tha sot ke kundër përgjigje e që asoj që ja ke thonë dje, ta dish. Edhe për edukat qëtu si e bro me foli, se e ki kallzu edukatën kështu, mrena. Mrena kësaj shtëpisë e ki kallzu. Mirë, Lali, po nuk do të thotë që ju tash do ta ktheni me të njëjtën mënyrë, meqense juve keni më shumë nivel. Nëse e ktheni me të njëjtën mënyrë, atëherë iso jeni. Kështu që mos u ankoni. Ato që ato sot ke kundër ankoni. A do veni? Ke kundër përgjigje. Po mbani përgjegjësi për veprimet e juja. Oh, mu më intereson që më prishet loja, kaq. Më më vë, më më vë, më e madhin vend. Baba! Që aty fyeti. Që kur mendoj Shkalla. Duhen dysha, dy kështu, dy kështu. Jo teke, se teket nuk mbajnë. Ki kujdes, o Lali. Lëre, lëre fare më mirë. Na e prishët fare. Jo, jo. Kjo është më keq kur futen shumë duar. Një ditë, po, vëlla, të vjen do të jemi qetë, e nxjerrim veten të gjithë një moment, se kush janë. Ç'është kohe?